Mu më ka lonë baba 10 vjeç, vllazni tjerë s'kom pas, po duhet më punua, më me gjallë. Në bahçe, kom pas spec, patligjan, pjepna, bostan, purri, kep, të në senat në bahçe i kom pas. Ta jeta në vendlindje shumë mirë. Qysh po e ki organizimin e përgjithshëm, kështu qa po merresh tash për të më shumë po thonë që është bo ma zër pak, a? Por unë që tash momentalisht merrna vetëm që me aktivitetet mija sa muj. Në familje teme, i bëj do farë punë tima, edhe më bjen ma kollaj trupi, po më shlirohet. Qa punon? A punon në bahçe ose Punoj në diçka? bahçe, kom pas spec, patligjan, pjepna, bostan, purri, kep, të në senat në bahçe i kom pas. Kë ke punëtor? E punëtor punoj tokën, e kom punu edhe pa hinë punë, kom punu tokën. Mu më ka lonë baba 10 vjeç, vllazni tjerë s'kom pas, po duhet më punua, më me gjallë. A që vogël i ke mësu krejt? E që vogël i kom mësu edhe sot që më pishmon heq. Tjerë vllazni s'kom pas, 4 motra i kom pas, të katrat më kanë dek, vetë hale e gjallë qështu. Gjallë edhe i fort, Edhe i bile. fort, vallahi, elhamdulillah, mirë shumë.